është në interes të Bullgarisë që të mos bllokojë zgjerimin e BE-s në këtë rajon. Kështu vlerëson ambasadorja e Gjermanisë në Shkup, Anke Holstein, e cila thekson se problemet dypalshe, duke ju referuar Sofjes dhe Shkupit, nuk duhet të jenë pjesë e kornizës negociuese për zgjerim të Bashkimit Evropian. Në një intervistë për Radio Evropa e Lira, ajo komentoi memorandumin bullgar dërguar vendeve anëtare të BE-s, meq rast përmend se Bullgaria u ka thënë këto kërkesa vendeve të tjera anëtare në fillim të gushtit. Neve, si pas një hurive të mija, të gjitha vendet e tjera antare janë të mendimit se problemet dypaleshe të vihen në korniz negocuese dhe se problemet dypaleshe të zgjide në mënyrë dypaleshe. Bulgaria gjithmon ka qenë bështetëse madhe e lëvizjes evropianit rajonit, duke e përshir edhe Maqedoninë e Veriut. Në interes të lëpsor të Bulgaris është të mos blokohet procesi për zgjerim të Bashkimit Evropian. E pyetur se sa janë reale pritshmëri që vendi ynë të filloj negociatat për antarësim me BE-n gjatë kryesimit gjerman, Holstein theksoi se mbajtja konferencës së parë ndërqeveritare gjegjësisht fillimin zyrtar të bisedimeve për zgjerim me Maqedoninë e Veriut është qëllim i madh dhe i përbashkët edhe i Gjermanisë dhe i Maqedonisë së Veriut. Duhet në suaza të BE-s të dakordohemi lidhur me kornizën negociuese për të cilën momentalisht diskutohet në Bruksel. Kur do të arrihet marrëveshje për atë, mund të japim edhe datë për konferencën e parë ndërkombëtare dhe shpresojmë se kjo do të ndodhë në dhjetor. Ajo porositi që në periudhën e ardhshme Maqedonia e Veriut të fokusohet në shtet ligjor, luftë kundër korrupsionit duke i përfshirë reformat në gjyqësi, ndërsa shton se thelbësore për shumë fusha në jetën shoqërore është regjistrimi i cili është planifikuar për në prill.